Që me paqe të gjithë të fitojmë, me luftë të gjithë jemi në humor. Dhe ne të përjetojmë jetën tonë, duke bërë të mire. Ky është mesazhi që përcjell arqipeshkvi i Shkodrës, Angelo Masafra, tekse zhvillohet mesha e të vdekurve. Sipas tij, lufta sjell vetëm humbje, ndërsa Palestina dhe Izraeli po vuajnë fajet e një personi. Në këto luftëra që janë në mbarë botë, ka shumë luftëra. Ato më se një vit është në Ukrainë, tashti në këto dy të javë të fundit në Palestina, në Izrael, sa të vdekurit, sa të vdekurit. Nuk është drejt. Me bomba, me shkatërime, vdese mira njerëzit të pafashëm. Edhe për të goditur një që është fajtorë, vriten si në Gaza qitëra mira të pafashëm. Nuk është drejt. Qindra besimtar kishin mbushur varezat e rrmajt në Shkodër, në meshën e shenjtë që përkujton të vdekurit. Për besimtarët katolik, dita e parë nëntorit njihet ndryshe si dita e të gjithë të shenjtëve dhe dita e purgatorit. Çdo katolik në botë ndez një qiri me besimin në një dritë të amshuar që nuk shuhet asnjëherë.